unë kam folë pro atere. Urdon? Po edhe mund t'jetë folë, unë kam ardhur, unë atë ko kam ardhur në Bashkimin Sovjetik, kam qenë në shkollë. Sa kam ardhur, kemi vajtur në aktivin e Kamzës, qarë keni jam ngritur atje 5 minuta, 10 minuta dhe unë jam solidarizuar me atë vendim. Ja kjo është. Shoku Qemal, se harrej kur. Nuk e harrej prej një fjalët edhe prej ati shikimit që ftoft tipik kriminal. Sa u fut me në ty u qunën kanë tanta. Do me thonë, ka më shoku që pa e fët. U zhjith situata. Da, o pa tjetër. O ta zhjithin, ta e një krysht hora shifë. Ta kënë kam, ishte në krahit o masmet, e shishë kështë rëfyrë. I tha, popull Shkodrës ta mos e harroj, ta kur, duhet t'i shto një hunë, t'i pakso një buknë. Ata fjallë, unë i kam si tatuaj, nuk e harroj kur. Të nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Fillimisht do të thoja diçka ç'po ngjet në skenën politike në Amerikë. Donald Trump nuk e ka deklaruar ende se do të garojë për 2024, por duket se ai ngulmon haptas të jetë kandidat dhe të gjitha shanset janë që ai të fitojë përsëri shtëpinë e bardhë. Problemi është se po zhvillohet një jetim në Kongres, por duke mos pasur përfaqësues real nga djathta amerikane dhe duke vënë në një pozitë vështirë zotin Trump me idenë propagandistike për të spostuar vëmendjen nga inflacioni, nga çmimet e mëdha të benzinës dhe për ta ndaluar që të garojë. I've never heard that before. So I recommended 10, but I said do whatever they want. They're running the cap. How can we be great? So we couldn't use that. We can't say keep America great because I know it's a horrible thing to say. But I don't feel America right now is great. I don't feel it, and neither does anybody in this audience feel it. We're all embarrassed, Bill. We're embarrassed by what happened, whether it's at the borders or Afghanistan. And as bad as the borders are, I think the single most damaging, most embarrassing moment in the history of our country was when we fled Afghanistan, the way we got out. Not Përballja është Donald Trump, ish presidenti i Amerikës, por nga ana tjetër është Ronald DeSantis, italian-amerikan, i cili është guvernatori i Floridës. DeSantis është 43 vjeçar, Trump është 78. DeSantis çdo gjë e ka fituar vetë. Jati ka qenë një punëtor, instalues kablor e jema infermiere, por ka mbaruar Yale University dhe Harvard. Ka qenë një hero tek Marina Amerikane. Dhe shteti Floridës i bëri një sfidë të madhe Covidit, nuk u mbyll si shtetet e tjera dhe pati më pak të vdekur në Florida se sa në New York. DeSantis ka mbledhur $120 milion dhe do të garojë për guvernator të Floridës. Unë kam kontaktuar me zyrën e guvernatorit dhe parimisht kemi rënë dakord për një intervistë kur unë të kthehem në Amerikë përpara zgjedhjeve për guvernator, sepse ai vlerëson shumë dhe rolin e votuesve shqiptar që nuk janë të pakët në Florida dhe më së shumti janojnë nga e djathta amerikane. Kështjella e Gjirokastës. Ende vazhdon një avion amerikan bombardues, avion armik, dhe pikërisht nga një vend i NATO-s, një vend që është aleat me Amerikën, mbajnë trofe të avionëve të një vendi armik të asaj kohe Amerikës. Avioni në vitin 1957, me disa stërvite që ka pasur në veri, ka hyrë në territorin shqiptar dhe avionët ushtarak shqiptar e kanë detyruar të ulet në Rinas. Në atë kohë, Shqipëria ka qenë anëtare e Traktatit të Varshavës. Piloti është kthyer, avioni jo. Është mbajtur në Rinas
dhe duhet theksuar që aeroport i madh si ushtarak dhe civil i Rinasit është ndërtuar nga puna e papaguar të burgosëve politik. Avioni më pas, nuk e di se si është vendosur te kështjella e Gjirokastrës aq lart dhe gjithmonë tregoi si është vetëm një student i kombit shqiptar, është i pasardhës i familjes Turdiu dhe është i shkëlqyeshëm, pa hy aplikoi nga Gjermania, ishte rezident në Gjermani. Pyetja e Fokus, por dhe e disa kolegëve tanë, madje edhe nga Beogradi, ishte që është krijuar ideja dhe ka shumë mundësi që të jetë saktë, që Bashkimi Evropian pretendon sikur kërkon të anëtarsojë Ballkanin Perëndimor. Por në fakt nuk do që këto vendet Ballkanit Perëndimor të bëhen anëtare të BE-s. Dhe nga ana tjetër, shtetet që aspirojnë për të hyrë në Bashkimin Evropian pretendojnë gjoja sikur bëjnë reforma. Natyrisht që përgjigjja e tij do të refuzonte me forcë këtë lloj akuze që bëhet nga media huaj këtu në SBA, dhe na përmendi që ata kanë investuar $9 miliard në Ballkan. Closer to us are the states of the Eastern Partnership, which are in the border with Russia. But we invest a lot of money in order to help the Western Balkan countries to do the reforms and improve their economy and their political and judiciary system in order to get closer to the European Union systems. And this is not fair to say that we European Union, we just say, but we don't act. That we pretend to be ready to accept them as members, but in fact we don't want. No, the European Union Council and here the Commission have repeated once and again that the Western Balkans have a place, that the Western Balkans has a future towards the European Union. But these countries have to do their homework. They have to do their reforms. They have to meet the standards in order to accept it as member states. Well, you know, Spain, when after Franco death, we spent quite a lot of years waiting to become members of the European Union. And we were much closer to the European Union at that time than some Balkan countries are today. So, no, I have to refuse the idea that we just pretend, but in fact we don't want. But we need to be sure that the enlargement is done accordingly with our European acquis. On the other hand, we are also aware that there is a growing geopolitical competition in the Balkans. Russia, Turkey, and even China are more present there. And they are participating in this battle of narrative in the Balkans, providing vaccines, providing help, and presenting themselves as the one that really cares, and they are able to help more than us. This battle of narrative, you cannot imagine how important and intense it is. I've been talking about a kind of empire mentality. You know, Russia and Turkey and even China represent a certain combination of nostalgia with only accepting the fact the states are sovereign, but not the people, and not alone in Western Balkans. So we continue our path to the enlargement process, step by step. I think that the European perspective remains an engine for reforms. It's really an incentive. There are unfinished business. Our job is to keep EU accession perspective real for citizens. Free visa travel is a reality for not everybody, but a lot of Balkan countries. We have to help these countries to meet their requirements. We are going to start accession negotiation with North Macedonia and Albania. Well, it's not the same case for Bosnia today, but we have been restarting the talks between Serbia and Kosovo with a special envoy, a special representative, and I think that we put this dialogue on track. We are
trying to help on vaccinations, recognize that we have difficulties, as I told at the beginning, because we ourselves are in shortage, and there is a big vaccine diplomacy fight in some members of the Balkans, like in Serbia. And in order to continue supporting them, we are working through COVAX. The total European Union support for the Balkans, it's much more than others. In fact, we are not very good at propaganda because we do much more than others, and it looks like we do less than others. Our economic investment plan is up to 9 billion euros, and I think that in order just to address the health and economic aspects, we are investing much more than China, Russia, and Turkey. But maybe we should try to explain better what we are doing, because what we are doing goes together with requirement. We require reforms. Other agents don't require reforms. We help and require, both things at the same time. And sometimes one thing overshadows the other. But let me say one thing. These reforms is not because the European Union wants it. The citizens of these countries need it. To have an independent judiciary and to get rid of corruption is something that the inhabitants of these countries need, with Europe perspective or without European perspective. It's a way of building modern societies. So we continue insisting on this, and at the same time, we continue helping them. And that's a little bit pity what you said, that some people believe that we just pretend. No, this is unfair, but it's something that means that we should be more proactive and spend more time and money on explaining what we are doing. Shoku Cemal, se harroi kur. Nuk e harroj prej një fjalët edhe prej atij shikimit të ftoftë tipik kriminal. Sa u fut me ty u çunën kam tanta. Do me thonë, ka më shoku çapa im thon. U zgjidh situata. Tha, po patjetër. Do ta zgjidhim. Ta janë një grusht horash i tha. I tha kën kam, ishte në krahit o masmet, e shifshe kështu rëftyrën. I tha, populli i Shkodrës ta mos e harroj, tha kur, duhet t'i shtoni hunë, t'i paksoni buknë. Ata fjalë, unë i kam si tatuazh, nuk e harroj kur. Është protestuar në shtat korrik. Protestohet kudo. Në përgjithësi, protestat, jo vetëm në Europë, por dhe në SBA, i takojnë të majtës. Të majtët janë ata që bëjnë thirrje për protesta masive, për të marrë masën e madhe të punëtorëve, sindikatave, e djatha nuk para pëlqen protestat. Por Shqipëria është në një situatë, në një çast të tillë që gjithkush duhet protestojë. Natyrisht protestohet për arsyet ekonomike, krizën e madhe, krizën morale, krizën e mungesës vlerave dhe bllokimit të sistemit politik, kur dikush që ka hyrë që në 97-ën me 4 mandate sekretar bashkie, synon të përfundojë të tretin, është një luks i madh për Shqipërinë dhe për shqiptarët që të mos të ketë një përmbysje, një lloj rotacioni. Skandaloze përsëri ishte që Aleksandr Soros, i cili tani ka marrë mbretërinë e Sorosit, është pikërisht në takim, duke mos pasur asnjë post qeveritar, asnjë pozicion, por thjesht si donator, por është ideatori i kësaj platforme për Open Balkans, bashkë me Victoria Nuland, e kam theksuar disa herë, e cila është numri 3 në Departamentin Amerikan të Shtetit. Pra, edhe pse Departamenti i Shtetit haptas nuk e mbështet, një nga figurat politike atje ka pasur ndikim në nismën, fillesën e kësaj Open Balkan që favorizon Serbinë. Ndërkohë që Serbia ka marrë me miliarda dollar nga Kina, 18 miliard investime, 12 miliard nga Amerika, rreth 20.000
sër punojnë kompani amerikane, blen me miliona dollar armatime nga Rusia, por ka filluar të blej armatime edhe nga SBA. Escobari na ka theksuar që marrëdhëniet me Serbinë janë përmirësuar shumë. Dhe sa herë që Serbia përmirësohet me Amerikën, kjo është në disfavorin ton të çështjes kombëtare, dhe fiksimi i Ramës dhe Vučić për një çmim nobël e bën më qesharake Open Balkans, që mund të quhesh është mjaft mirë dhe pirostia ballkanike, vetëm me 3 vende është nul, nuk ka asnjë logjik, nuk ka asnjë arsye. George Soros ka dhënë rreth 16 miliard dollar të ndikojnë në politikën amerikane. Tashmë i kanë transferuar fondacionit të tij 30 miliard dollar, dhe kjo do të kontrollohet nga i biri Alexander Soros, një open gay, pikërisht për të ndikuar në politikën amerikane, por dhe ndërkombëtare. Kontrollon shumë mediat kritike ndaj tij, thuajse nuk ka. Edhe Fokus News, që është kanal ultra i djathtë ekstremist, nuk thot asgjë kundër tij. Madje kur ish speaker i Kongresit Newt Gingrich kërkoi të fliste, e ndaluan. Shifrat e fundit janë që rreth 50 milion dollar në vit, Soros si fondacion paguan për media organization këtu në SBA. Imagjinoni se sa paguan e për botë. Duke parë që nuk mund të ndikoj dot në sferat e larta të politikës amerikane, në White House ose në State Department, ata e kanë spostuar vëmendjen e tyre. Në 8 vitet që Obama ishte president, vetëm 5 minuta ka folur në telefon me Sorosin. Pa ai ka pas lidhje me Nuland dhe emailët shumëta me Hillary Clinton. Pra, segmentet e ulta të departamentit kontrollohen nga njerëz të tij. Atëre, synimi i tij ishte të kapen sekretarët e shteteve në për shtetet amerikane. Pra, si është sekretari i shtetit në rang federal, ka sekretar shteti New Yorku, Connecticut, Texas, Florida. Nuk janë pozita që kanë ndonjë gjë të madhe në dorë, por kontrollojnë procesin zgjedhor. Dhe Soros, pikërisht në betejat për sekretar shteti brenda Partisë Demokrate, fut gjithmonë kandidatët e tij. Kur përballë ka një republikan, njerëzit nuk votojnë për Soros, e njohin dhe urrejnë. Por kur janë midis 2 demokratëve, zgjidhet pikërisht, dhe kjo pati një ndikim sepse në Pennsylvania dhe Michigan ishin 2 sekretarë shtetit të ndikuar dhe të sponsorizuar nga ai. Duke parë që nuk merrte dot betejën e sekretarëve të shtetit, filloi me bordet e shkollave për të ndryshuar kulturën amerikane dhe këtu ka pasur një sukses, por reagimi i madh ka ardhur nga konservatorët republikanë. Atëherë kanë investuar miliona dollar tek prokurorët e përgjithshëm. Në Amerikë, në shtetet ndryshme, në komte, prokurori i përgjithshëm është me votim. Dhe kandidatët e mbështetur nga Soros mbështesin dhunën, shkatrimin e pronës, vjedhjet, pra nuk i e ngrenë si çështje, nuk arrestohet, pra prokurori nuk ka çështje për një vjedhje makinash, vjedhje nëpër dyqane, nëpër shitore, vjedhje prone, duke mos i quartur krime dhe duke thënë që janë bërë padrejtësi të nda ndaj amerikanëve me ngjyrë. Ndaj, dhuna është rritur shumë, vrasje, shkatrime, madje edhe në shtete republikane, disa pamje nga aeroporti i Miamit. Pra është krijuar një ide, sepse siç do thoshte edhe Trump në një pjesë të intervistës tij me O'Reilly, nuk i kishim dëgjuar kur hiq fondet policisë, të votojmë pa karta identiteti, kufin të hapur, një papërgjegjshmëri totale e sponsorizuar nga Soros. Më kej është një gazetar që jep disa shifra. Doktoresh Muzina nga Houstoni na tha se jo vetëm do duhet booster për luftën ndaj Covidit, por mbaste një dozë tretë. Këtu media amerikane akuzon se Fauci po gabon përsëri me Covid, siç ka gabuar në vitin 1983 me SIDA-n. Ta dëgjojmë çfarë ka thënë Fauci në 83-shin.
Kryetari i Etusisë Përgjithshme Qemal Lame dërgon një letër sekretarit të Komitetit Qendror të PPSH-s shokut Xhelil Gjoni, lidhur me ngjarjet e datës 13 dhjetor 90 në Shkodër. Në datën 13 dhjetor, një grup vagabondësh e huliganash, me të cilët janë bashkuar dhe disa studentë nxënës, kanë manifestuar në rrugët e qytetit të Shkodrës dhe kanë kryer veprime vandalesh. Hetuesia e rrethit Shkodrës, e ndihmuar nga një grup hetuesish të Hetusisë Përgjithshme në bashkëpunim me organet e punëve të brendshme dhe organet e tjera të drejtësisë, organizuan punën për zbulimin e pjesëmarrësve të organizatave të kësaj ngjarje dhe përgjetjen e hedhin në dorë të sendeve të grabitura e të vjedhura. U ndaluan 7 persona. Gjendja shoqërore e personave të dërguar në gjyqje është 31 punëtor, 2 kooperativistë, 7 nxënës e student, 1 ushtar dhe 9 papunë. Në hetim doli se grupi prej 20-30 vetësh është organizuar një ditë më parë se akteve të vandalizmit, del se kanë qenë vëllezërit Apollon e Kastriot Haxhi, Gjon Marane. Këtyre dhe turmës ju është bërë thirrje disa herë nga shefi i policisë për gjakstotësi. Jo vetëm nuk kanë shpërndar, por fillimisht me parullat liri, demokraci, më pas Enver Hitler, poshtë Enver Hoxha, poshtë dhuna, roft Amerika, poshtë policia, ushtria është me ne, ky pushtet mori fund, kanë eksituar masën e turmës. Ekzekutorët më aktiv në këtë ngjarje kanë qenë Paulin Gjonpali, Roland Prela, Gjok Vulaj, Artan Gjegja, Gjevalin Papleka, Zef Torta, Sokol Drasati, Zenel Mlika, Gjofalin Zefi, vëllezërit Paulin e Zef Çoku e të tjerë. Gjevalin Papleka me një sopat të vogël ka dëmtuar bustin e Enver Hoxhës. Paulin Gjonpali, Artan Gjegja, Gjevalin Zefi, Roland Prela kanë vendosur një kabull elektrik në qafën e bustit, e kanë tërhequr për ta hedhur, por nuk kanë mundur. Më pas, Sokol Drasati ka vendosur lëndë plasëse edhe në qafën e bustit, derisa e kanë rrëzuar. Sokol Drasati ka vendosur lëndë plasëse edhe në qafën e bustit, derisa e kanë rrëzuar. Sokoli, për të mposhtur rezistencën dhe për të vrarë punojësin e policisë që i pengonte për të përparuar në godinën e radios, ka hedhur 3 herë lëndë plasëse brenda në godinë. Këta persona kanë vënë edhe zjarr në 10 institucione e njësi tregtare të djegura. Nga hetimi doli se organizatorët dhe ekzekutorët aktiv në këtë ngjarje, në kryerjen e veprimeve të shkallëzuara, nuk kanë patur ndonjë plan apo platformë të mëparshme. Kundër drejtuesve, kundër Qemal Lames, ka qenë kryetari i përgjithshëm i Hetusisë. Është personi që direkt ka marrë me ne, pavarësisht se ka pasi gjatë bukur këta. Në proces verbalet e marrjes në pyetje, unë e moj mend si sot. Nuk vetë firmë kur kë. Firmos të një i hetuesi djalë i ri që po as më ka pyetur si e ka emrin e. Ai vetë firmë të proces verbalit. Po myll se e ka vënë me kod, do ta shtojmë prapë. Vazhdojmë. Po myll. Se është minutë. Po problem. Okay. Edhe nuk vetë firmë kërkon kë. As ky edhe një dy tjerë nuk veshin që këta ishin persona që merrshin me ne. Pa. Kishte pyetësorin ai. Me datën kaç thotë ku ke kanti? Në mënyra se si ta bëte pyetjen, në mënyra se si reagote, në mënyra se si i urdhënot të tjerë me dal. E kuptosh ti që filloi ora hunit. Po. Se ishte njëri që komandote. Edhe aty e moj mend si sot për 13 dhjetorin flasim gjithmonë, në një prej këtyre seancave të pyetjes i kam një gjuhë ty prokuror. Edhe ky hetuesin, ky djalë i ri nuk e di se si e ka emrin, po me dal gjën se janë dokumentat. Po. Tha situatën do ta zgjidhin komplet. Shefi. Qemal Lama. Aty kam një për herë të parë emrin e mjenë edhe s'do t'i harroj më kur për shati jeta jetës. Do ta zgjidhin Qemal Lama. Dhe zgjidhi mirë. Zgjidhi bukur bollaj. Na kanë quat natën e 1 prillit, na kanë spostuar prej komisariatit të Shkodrës si
sikur se kishin ndjeni sikur se në 2 prill do të note diçka. Na kanë çu një se kena pa vendin te burgu i Tiranës. Te 300 tramvajta. Aty rreth Dreks na kanë marrë, na kanë çu në burgun e Spaçit. Wow. Kena shku në burgun e Spaçit 12 vjet Shkodrës për 13 vjetorin. Edhe një 3-4 ordiner që ishin në burgun e Tiranës, që do të transferoheshin me ne në burgun e Spaçit. Na kanë çu në burgun e Spaçit. Ne nuk kishim informacion se që ka ndodhur jashtë, se nuk kishim as edhe kontaktit me tregu dikush. Në burg e kena marrë vesh që është bën amnistia për të burgosin politik. I kanë liru. Edhe ne kërkume, komandantit kampit, isha oficer, kërkume me pse jena brenda më, pse nuk na lironi? Kur është dekreti për burgosin politik? Edhe ai ardhi aty te hekat, na dul me të tanë bashkë aty tha. Ora çuna tha. Unë që qa flit një dekreti pa dekreti nuk di gjanë. Unë po nuk me ardhi këtu që me të liru filanin Fisteku, me firën ministri, unë s'mund të liraj. Po mirë ma mundën a ku mund të kërkojmë në këtë drejtë. Nuk di gjanë, thotë. E u fut në grevuriet në burg, Spaçit. Bave 5 ditë grevuriet, u barë romuj në burg, si nuk flitet. U barë romuj, u fut policia menaxher për i grevet me dhunë ne, u futën burgosit, bane u baj një lamsh aty se mojë, e heken këtë komandantin. Prunë një komandant të ri, një djalë të ri oficer, me dikun kosovar rita ne ka durë që po. Ardhi fill të ne, ishin politik.